Krejt rastësisht jam kyç në grupin e lulës, qase arktimi me lulën. Por i kemi edhe këtu do zonja, do admina, po? Po, shire? Jam këtu po, Zahid, jam shpresa. Që janë shumë aktiviste, që do doja t'i falenderoja me që i kemi edhe këtu prezent. Por, falenderimi u shkon edhe atyne, 15.000-ve. Po, pa tjetër. Edhe pse është e pamundur me qenë prezent këtu. Lulja, jeton Gjermani, arsyeja pse s'është këtu, normalisht që fizikisht nuk është në Kosovë, po e presim.